Shkrimtari Ben Blushi ka mbajtur një artist tok në kod në kryeministri në kuadër të ekspozitës së tij fotografike Shqiptarët e panjohur. Personazhet që ai ka fotografuar janë nga vende të ndryshme të Shqipërisë, a Kosovës dhe bartin realitete e botkuptime të ndryshme, ndërsa përveç ekspozitës së përkohshme, tani Shqiptarët e panjohur vinë edhe në një album fotografik. Ky album që quhet prapë Shqiptar panjohur, ne kam është anglisht, Unknown Albanians. Është album që më ka dhënë shumë kënaqësi për Torterës, një libër që kisha menduar të ta bëja herë. Ka 42 fotografi që janë këtu, edhe një 20 ca të tjera që s'ka pas mundësi të ekspozohen për shkak të hapësirave. Ndërsa u ndal në qasje të ndryshme të veprave të tij në letërsia fotografi, Blushi foli edhe për fotografinë e filmit shqiptar, duke e parë mbase të ardhmen në detyrën e regjisorit. Si fotografi, shumë rrallë ka fina me fotografi të bukur, që mund të jetë për shembull General Gramofoni ka fotografi të bukur. Filmi që është bërë mua bene se vetë s'ka një fotografi shumë bukur. Ai është film i bukur në vetvete, se historia është fantastike, teksti është shumë i bukur. Si fotografi, Lul Kuqe, po, relativisht ka një fotografi të bukur, po nuk ka shumë plane sepse ajo bëhet në një shtëpi. Gjithë filmi është në një shtëpi, nuk është se ka një, po ka fotografi të bukur. Po shumë pak ka filma që ti thua, çfarë fotografie. Po nuk mund ta bëj edhe skenarin, se s'di ta bëj skenarit e mia. Por ajo që do doja unë bëja në herë, edhe fotografia mbas ndihmon, është bërë realizorë. Besoj që mund ta bëj këtë. Individi, mendimet e historitë e tij apo ato të shoqërisë janë kapur në imazhe shqiptarësh të panjohur që shfaqen në ekspozitë, me ambiguitetin e dritave, hijeve dhe titujve që u ka vënë Blushi.